Një mbrëmje bamirësie për 500 fëmijë në nevojë. Ky ishte eventi që bëri bashk shumë të ftuar me prezencën e këngëtarit ERMAL, I cili dhuroi një fond bamirësie për një qendër që kujdeset për fëmijët. Do mbaj shumë qefi që kjo mos ishte e parë dhe fundit. Do mëlqente që ky takim të rinovohet çdo vit. Do ta sajojmë nëse nuk do jetë mundur. Unë kam marrë përsipër si mision një gjë të tillë. Do mëlqente që kjo ndjenjë që kaloja shumë personave të tjerë, edhe që ky takim të bëj, si e thash që parë, I përvitshëm, edhe duhet të mendojmë jo vetëm për këtë vit, për sot, por duhet të mendojmë për të ardhmen e atyre fëmijëve. Sepse jeta nuk është vetëm sot, por është të japim këtyre fëmijëve kapacitetin që ta imagjinojnë të ardhmen, edhe me duart e tyre ta realizojnë. Kryebashkiaku I Rion Velia I falenderoi ERMAL për idenë e ndihmës për qendrën e fëmijëve në nevojë. Dua që ta falenderoj me gjithë zemër ERMAL-in, ishte ideja e tij, edhe ndonjëherë Perëndia ja jep thirrjen dikujt dhe gjithë ne të tjerët jemi aksesor. Kështu që unë jam shumë I lumtur që isha aksesor në këtë përpjekje fantastike dhe të jam shumë mirënjohës. Fondi I ndihmës do I dërgohet qendrës në një fshat të Lezhës për të plotësuar kërkesat e fëmijëve që strehohen aty.